Не група між детерів сумню, а не гуро об'єктні школи спілори за них гадіні, не дячим котре отримали на прищі, котом байту бімі пара джавори патакас. Судні ме гурга, то ціле туфюєм віса джаман, доді дарісанєрі на кандидатах пар депутета патакас Шемси Весели, потребонта арсюєне мос п'єс мар'єс на тату бім та кретарі та ксай партіє Хашим Тачі. Si pas kretarit të degës të PDK-s në këtë lagje Ramadan Avdiu, kjo pëndon nga prika e humbje së të gjetjeve. Por se sa të nga rëtru për të shlagosur qëllime tona, për të shlagosur programit tonë, për të drejtuar qytetarët se duke të primave, se ne jemi ata që kemi shkruar rëtonë, se ne jemi ata që kemi shkruar rëtë, se ne jemi ata që do të zhjuar dhe ne jemi ata që do të përparojë. Avdiu shtoj se PDK-ja do të fitoj binqëm dhe atyre që hedhin burë mbi shkollat e ndërtuara nga qeveria Taçi. Në këtë tubim u prezentuan kandidatet e PDK-s për deputet nga lagja Kodra e Trimave. Ndërkohë, në përmjet një komunikate, Partia Demokratike e Kosovës dënoi këtë incident dhe u bëri thirrje të gjitha subjekteve politike për ruajtje të qetësisë, për mbajtje nga dhuna, fyerjet e etiketimit dhe kërkoi që të mos përsëriten dukurit që prishin imazhin e zgjedhjeve të qeta e demokratike.